Autoritetet serbe kryen sot arrestimet e para të personave të përfshira drejt për drejt në masakrën e Srebrenicës në Bosnjë në vitin 1995, ku u vran mbi 8000 musliman boshnjak. Në një operacion në disa pjesë të Serbisë u arrestuan 8 persona, të cilët dyshohet të jenë përfshirë drejt për drejt në vrasjen e 1000 muslimanëve në korrik të vitit 1995, kur serbët pushtuan Srebrenicën, që ishte shpallur zonë e sigurt nga Kombet e Bashkuara. Vrasjet në Srebrenicë cilësohen si masakra më e madhe në Evropë pas luftës së dytë botërore. Korrespondenti ynë Besim Abazi njofton. Në Serbi, autoritetet arrestuan të mërkurën 8 persona në ndyshime si ishin përfshirë në masakrën e Srebrenicës në Bosnjë në vitin 1995. Kjo është hera e parë që ndodhin arrestime në Serbi në lidhje me mizorit më të rënda që kanë ndodhur në Evropë pas luftës së dytë botërore. Arrestimet janë kryer në disa pjesë të Serbisë dhe gjithë ata akuzohen për ekzekutimin e mbi 1000 muslimanëve boshnjak në një depo afër Srebrenicës. Më shumë se 8000 muslimanë janë vrarë në atë zonë pas qajëra në duart e serbëve të Bosnjës në korrik të vitit 1995. Zëvendës prokurori serb për krime lufte Bruno Bekarić tha se kjo është rast i parë që përfshin njerëz të dyshuar për pjesëmarrje të drejtpërdrejtë në masakrën e Srebrenicës. Nama to veoma značajno s aspekta poruke koja se šalje, dakle žrtve srebreničke nisu zaboravljene. Kjo është shumë e rëndësishme për shkak të mesazhit se viktimat e Srebrenicës nuk janë harruar dhe autorët nuk janë harruar po ashtu, dhe kjo është ajo që është dërguar në botë nga Serbia, tha ai, duke nënvizuar se ka edhe të dyshuar të tjerë në Serbi në rajonet të cilët pundiqen. Gjykata e Kombeve të Bashkuara ka vlerësuar se masakra në Srebrenicë që ishte shpallur si zonë e sigurt e kryer vetëm pak ditë pas rënies së saj paraqet gjenocid. Autoritetet boshnjake të drejtësisë përshëndetin arrestimet e sotme në Serbi. Në korrik mbushën 20 ditë të masakrës dhe deri tash afër 90% e viktimave janë zhvarrosur dhe identifikuar. 8 arrestuarit pritet të gjykohen në Serbi dhe jo në gjykatën ndërkombëtare për krime lufte në hapësirat e ish Jugosllavisë, ku janë gjykuar udhëheqësit e lartë si ish presidenti i Serbisë Slobodan Milošević dhe udhëheqësi i serbëve të Bosnjës Radovan Karadžić. Rreth 100 mijë njerëz janë vrarë gjatë luftës në Bosnjë ndërmjet viteve 1992-95. Posebno je ovaj zločin osoben po tome što možda je najmasovniji. Kjo çim është i veçantë me që është vrasja më masive që është trajtuar nga drejtësia. Mendojmë që mbi 1000 viktima do të përfshihen në këtë proces, tha zëvendës prokurori serb. Serbia arrestoi Radovan Karadžićin në vitin 2008 dhe ish komandantin e tij ushtarak Ratko Mladić në vitin 2019. Të dy janë aktualisht në gjykatën e Hagës ku po gjykohen për krime lufte për shirë dhe përgjegjësinë për Srebrenicën. Prezidenti i Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.